Ndërsa bota virtuale bëhet gjithnjë e më pranishme, të rinjtë po përballen me sfida të thella që ndikojnë në mirëqenien e tyre. Prindërit theksojnë se e kanë të vështirë të sigurojnë që fëmijët e tyre të mos ndikohen, kur edhe presioni për të ndërtuar një imazh perfekt online është më i madh se kurrë. Unë mendoj që nga kontrolli nuk mundesh dot. Ti kontrollosh fëmijët, u them vetëm edukata që kanë marrë gjatë rritjes. Se edhe shoqëria ndiko, po prap deri diku. Well, I know because of them. Unë e di se kam fëmijë. Është socializimi, ato nuk takojnë njëri tjetrin fizikisht, kështu që ka më shumë presion për të dukur online. Janë të pasigurt. Psikologja Aurela Agaliu shpreh shqetësimin se rrjetet sociale po krijojnë hapësira ku bullizmi është i zakonshëm. Kjo ka sjellë rritje të këtyre rasteve dhe pasoja të rënda psikologjike. Një nga arsyet që ne përballemi më së shumti sot në rrjetet sociale me bullizmin është fakti se rrjetet sociale krijojnë hapësira për të gjithë njerëzit dhe jep një mundësi shumë të mirë për të fshehur identitetin. Pas moshës 18 vjeçare, kryesisht adoleshentët në këtë kohë përjetojnë edhe krizën e identitetit. Kemi pasur dhe raste që të rinjtë kanë tentuar vetvrasje. Është kthyer tashmë në një nga problemet më të rënda sociale me të cilat ne si profesionist po ndeshemi kohët e fundit. Për psikologën është shumë i rëndësishëm forcimi ligjeve dhe rregulloreve për të mbrojtur fëmijët nga të gjitha format e dhunës online.